Gabimet që bën kur heq vetullat. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kur del para pasqyrës je e pakënaqur nga forma që kanë marrë vetullat. Me siguri ke bërë diçka të gabuar gjatë mirëmbajtjes së tyre. Shiko disa gabime të zakonshme që bën kur merresh me vetullat dhe mëso të mos i përsërisësh. I heq shumë shpesh ekspertët mendojnë se t'i heqësh vetullat çdo ditë është një veprim shumë i gabuar. Madje, ata sugjerojnë se pastrimi i tyre nuk duhet bërë më shpesh se një herë në 3 javë. Kjo kohë është e mjaftueshme që qimet të rriten në çdo anë që dalin dhe vetullat të bëhet e njetrajtshme. Vetullat e hequra shumë nuk të japin një pamje të bukur, përkundrazi vetullat e plota e të trasha janë ende në mall. Lëre piskatoren më njan për disa javë, përdor piskatore të vjetër të ndodh shpesh që qimet të rrëshasin ose të këputen gjatë kohës që je duke i hequr. Kjo është pasojë e përdorimit të një piskatoreje të vjetër. Kot mundohesh të afrosh dy anët e piskatores, sepse funksioni i saj tashmë ka mbaruar. Është shumë e rëndësishme që piskatoren ta pastrosh me alkol. Para përdorimit për të shmangur përdorimin e baktereve. Ah, mos lejo që piskatoren ta përdorin pjesëtar të tjerë të familjes. Është personale. Krijon hapësirë të madhe në mes vetullave mania për të shmangur vetullat e ngjitura të çon në një gabim tjetër. Sa më shumë i heq kurorën vetullave, aq më shumë i largon ato nga njëra tjetra. Mos haro që është një gabim shumë i madh. Sa më e madhe të jetë hapësira mes vetullave, aq më e madhe duket hunda dhe po aq larg duken syt nga njëri tjetri. Fillimi i vetullave duhet të jetë në përputhje me hundën, jo jashtë saj. Po ashtu, edhe skajet e jashtme të vetullave duhet të jenë në përputhje me skajet e syrit. Krijon një hark shumë të theksuar sa më shumë e formësuar të jetë një vetull, aq më e bukur duket ajo. Por zakonisht, tendenca për të krijuar një hark shumë të theksuar i bën tiparet e fytyrës të mos jenë në harmoni. Prandaj, përpiqu të gjesh formën natyrale dhe krijo me të pikën më të lartë për të krijuar harkun. Harku është zakonisht rreth 2/3 të distancës nga pjesa e brendshme e vetullave. Hiqi vetullat gjithmonë në atë drejtim që të duken paksa më të ngritura. Nëse nuk je e sigurt për saktësinë, përdor një hiezim, laps për vetullat për të krijuar formën. Pastaj hiqi në atë drejtim që ke vizuar, haron shpesh pjesën e sipërmeheqja e qimeve poshtë vetullës mund të duket mirë nëse është më e ngritur, por mos haro edhe pjesën e sipërme të tyre. Është pikërisht pjesa e sipërme ajo që jep pamjen përfundimtar të vetullës. Ndoshta dëshiron vetulla më të trasha, por mbi të gjitha ato duhet të kenë formë dhe jo të jenë të çrregullta. Ruaj hapësirën mbi vetullat dhe hiq qimet rregullisht edhe lart, e tepron me lapsi nëse e ke të nevojshme vizatimin e vetullës me laps, duhet të bësh vetëm disa lëvizje të vogla. Mos e shtrëngo shumë lapsin gjatë kohës që i lyen vetullat, sepse ato do të duken më të ashpra dhe as pak të natyrshme. Zgjidh lapsin me një hije më të lehtë se ngjyra e vetullës për të ruajtur pamjen natyrale. Nëse edhe lapsin e ke të theksuar, mund të provosh edhe me ndonjë hiezim. Edhe ky duhet të jetë pothuaj 2 herë më i qelët se ngjyra e flokëve. Heq vetullat ndërsa përdor kremin hidratues. Ky veprim është një gabim tjetër i madh. Kremi hidratues stimulon prodhimin e kolagjenit, mbyll poret dhe përshpejton ndarjen e qelizave. Gjatë kohës që vendos krem hidratues, lëkura bëhet më e ndjeshme dhe më e hollë, ndaj gjatë heqjes së vetullave mund të heqësh edhe ndonjë copë lëkure. Ekspertët rekomandojnë të mos përdorësh krem gjatë kohës që depilon vetullat, nuk i rregullon kur vetullat në qendër estetike edhe pse nuk je e kënaqur me formën që kanë vetullat e tua, nuk je e sigurt për t'i rregulluar ato në një qendër estetike. E mira është që të drejtohesh tek personat e profesionalizuar sa herë dëshiron të përmirësosh formën e tyre. Edhe nëse shkon vetëm një herë apo 2 herë gjatë vitit në për salone bukurie, gjithsesi do të të ndihmoj që të ruash formën e natyrshme dhe ju vetëm do t'i mirë mbash ato. Vetullat tërheqin vëmendjen e syve duke u bërë në këtë mënyrë pika referuese e fytyrës. Nëse nuk kanë formë të mirë, mund ta përkejsojnë për shtypjen për pamjen tuaj.